Kreu i opozitës Sali Berisha deklaroi sërish se Arben Ametaj është një nga personat kryesor të mega aferës korruptive të djegësve. Berisha shtoi se Ametaj ka udhëtuar drejt Londrës për të arritur një marrëveshje me kryeministrin Rama për aferën e inceneratorëve. Se Arben Ametaj është një nga personat kryesor të mega aferës korruptive, por personi më kryesor njëshi me distancë në këtë aferë është personalisht Edi Rama. Kreu i Demokratëve tha se televizioni kombëtar Top Channel ka kryer një akt mafios duke u shitur në parajsa fiskale për 9 milion dollar. Një televizion kombëtar ka marrë një val dhe një frekuencë kombëtare. Vala dhe frekuenca kombëtare janë pasuri publike. Janë pasuri publike, kushdo që ti administroj, ato nuk privatizohen. Në këtë kontekst, çdo televizion mund të privatizoj asetet vetëm mbi rregulla rigoroze të caktuara, por nuk mund të përfundoj në Belize të Edi Rams, në Belize të Rion Velis, Top Channel është grope zez e parave të djegësve. Dhe kjo është e faktur. Kjo është e faktur. Ka marrë miliona duke fshit dhe bler me parat e djegzve. As një jetim nuk ekziston, sepse me i kapur i nga gjithër skapi partis. Berisha theksoj se Partia Demokratike do të ndahet përfundimisht nga dyshja Libasha Brava, të cilët i etiketoj si pengjët e Edi Ramës, dhe se Partia Demokratike del më dinjitoze nga kjo betej. Mbet gjë Partia Demokratike të garantoj që vetëm fiton. Partia Demokratike ndahet përfundimisht nga një grup, nga disa pengje të shpërftyruara, të marra peng nga Edi Rama për lidhët e tyre të krimit që s'kan asgjë të përbashkët me Partinë Demokratike.